Muaj qershor do të shënoj nisjen e punimeve për rehabilitimin e linjës sekurëdhore Durrës-Tiranë-Rinas. Konfirmimi për mikrofonin Adrianet vjen nga Ani Dyrmyshi, drejtuesi e Kurudhës Shqiptare. Aktualisht po kryhet procesi i vlerësimit të ofertave, të cilat do të përmbyllen me shpalljen e fituesit në datën 3 mars, ndërsa afati i zbatimit të projektit është parashikuar 30 muaj. Projekti e Kurudhës për rehabilitimin e linjës Durrës-Tiranë-Rinas është një nga projektet më të rëndësishme të qeverisë shqiptare, ashtu si të Kurudhës shqiptare. Dhe ne jemi në fazën e vlerësimit të ofertave financiare nga ana e të paraqitura nga ana e kontraktorëve që kanë marrë pjesë në garën për rehabilitimin e kësaj linje. Në 12 janar ato kanë dorëzuar gjithë ofertat financiare dhe pritet brenda datës 3 mars të shpallet fituesi i kësaj gare dhe të fillojë puna për ndërtimin e kësaj linje kurudhore. Nëse brenda datës 3 mars do të përfundojë gara për shpalljen e fituesit të kësaj gare, atëherë pritet që puna të fillojë brenda muajit qershor të këtij viti dhe afati për zbatimin e këtij projekti është 30 muaj nga data e fillimit të punës. Por duke pasur parasysh që në këto kushte ku jemi ne që nuk ka shumë trafik rregullor, besoj që ky afat do të jetë më i shkurtër për realizimin e këtij projekti. Qëllimi i projektit është rehabilitimi i 34.5 kilometra linjë ekzistuese, si dhe ndërtimi i 7.4 kilometrave të rinj midis Tiranës dhe Rinasit. Numri 1 e Kurudhës Shqiptare sqaron se është parashikuar një ndalesë edhe afër ish stacionit të vjetër të trenit në Tiranë. Kur flasim për rehabilitimin e linjës, flasim për ndërtimin nga baza e linjës kurudhore, trasea e re, shina të reja, shpejtësi tjetër, si ashtu dhe mjetet e reja. Kur flasim për ndryshimin e shpejtësisë, ne flasim për një shpejtësi rreth 120 km në orë, duke qarkulluar nga Durrësi në Tiranë dhe anasjelltas nga Tirana në Durrës dhe drejt Rinasit në ndërtim. Pra shpejtësia e lëvizjes trenave do të jetë 120 km në orë. Dhe normalisht mjetet do të jenë të reja për arritjen e kësaj shpejtësie, për shkak se lokomotivat që ne disponojmë si Hekurull nuk arrin dot më këtë shpejtësi për shkak të amortizimit ndër vitet të tyre. Bashkë me Bashkinë e Tiranës ne kemi realizuar dhe projektin për futjen e trenit të ri në Tiranë. Pra treni ndalesën do ta ketë tek terminali kryesor që do vjen në dispozicion Bashkisë së Tiranës, ku do jetë ndërlidhur me autobuzat interurban dhe urban që qarkullojnë drejt Tiranës, si dhe do jetë dhe një ndalesë tjetër që do shkojë drejt stacionit, i stacionit të vjetër të trenit, pra tek bulevardi i ri. Aty do hyjë me një tren të lehtë lajt që do të ketë dhe elektrifikim për të mos shkaktuar dhe ndodhje mjedisore për Bashkinë e Tiranës. Duke pranuar problematikën në lidhje me gjendjen financiare të kurudhave shqiptare, zoti Dyrmyshi shpreh besim plot se realizimi i këtij projekti do të ndikojë në mënyrë të drejtpërdrejtë në përmirësimin e situatës së krijuar të trashëguar ndër vite. Kjo besoj do ndikojë shumë pozitivisht në transportin e udhëtarëve drejt Durrësit dhe drejt Tiranës, për arsye sepse këtu është përqendruar pjesa më e madhe e popullsisë së Shqipërisë. Dhe të gjithë besoj që dhe nga ana ekonomike e transportit në këto drejtime do jetë më në interes të qytetarëve për të udhëtuar me trenin, gjithashtu dhe kushtet që do ofrojë treni, që do jenë bashkohore dhe me standardet evropiane të kërkuara. Aktualisht e Kurudha nuk është rentabël, pra është nuk është në gjendje të mirë financiare, por me fillimin e këtyre projekteve besoj që kjo do ta ndryshojë edhe anën ekonomike të kompanisë, pra do të sjellë të ardhurat mjaftueshme për të përballuar shpenzimet përsa i përket edhe investimeve të reja, edhe pagesave punëtorve, apo edhe rritjeve të pagave kundrejt të gjithë specialistëve që operojnë në këtë sistem e kurudhor. Në fazën e mëtejshme, pritet edhe elektrifikimi i linjës e kurudhore Tiranë-Rinas.